Dje u inaugurua filiali i ri i Klinikës Merja në Kavajë, duke sjellë pranë qytetarëve trajtime me çare dhe ekstrakte bimore, pa pasur nevojë të udhëtojnë drejt Tiranës. Doktor Ylli Merja theksoi rëndësinë e bashkëpunimit me fermerët e zonës, duke ofruar mundësi për mbjelljen e bimëve mjekësore dhe tregtimin e tyre. E quaj një sukses të dy të parëve dhe sigurisht koha ndoshta kërkon edhe një njësi të tretë shitjeje. Pra, shkurtimisht, forcohen pikat e lidhjes së produkteve tona me qytetin të shumëkulturuar të Kavajës. Duam ta thellojmë dhe ta zgjerojmë këtë bashkëpunim. Pra jo vetëm të jetë një pikë shitje produktesh, por njerëzit, fermerët nga zona rreth e përqark mund të vijnë këtu dhe të na japin ato mendimet e tyre që, shiko Ylli, unë mund ta mbjell një parcelë me kamomil, juve e doni, unë mund të të bëj një parcelë me nenexhik, juve mund të na i tërhiqni këtë si produkt? Dhe unë ju kam thënë njerëzve kështu, ta marrim një produkt, ju llogarisni shpenzime dhe fitimin, ai është çmimi për mua. Mbi këtë dysheme le të fillojnë hallkat e tjera. Doktori garantoi gjithashtu produkte bio për sportistët e futbollit kavajës, për energji dhe forcë. Po, mundet që ne, kuptohet, në varësi të dëshirës së atyre, t'ju përgatisim një set produktesh që t'ju japim energji, që nëse ju vriten këmbët, ato dhimbje t'u lehtësojnë brenda një dy ditësh, të kenë energji për në fushë, po sigurisht falas. Si edhe kanali juaj televiziv që u vu në dispozicion të këtij promocioni tonë. Doktori solli shembuj konkretë të bimëve të zonës, si dhe nënvizoi potencialin e bimëve vendase si trëndafili i egër, fara e zezë dhe asparagus për shëndetin dhe tregtinë e sigurt. Kam mbi 20 vite që unë bashkëpunoj me njerëz këtu dhe pikërisht këto pika bashkëpunimi duhet të forcohen dhe të thellohen më tej. E kemi pas filluar me dafinën, pra grumbullohej gjethja e dafinës dhe me atë e tregtonim deri në Bullgari, në Maqedoni dhe në vende të tjera. E kemi përforcuar më tej me specin e kuq dhe djegës të Kavajës, që ka qenë me të vërtetë dhe është një produkt shumë i mirë, e sidomos dhe në ato kodrat ku prodhohet. Kemi ofruar një mundësi bashkëpunimi për prodhimin e frutit të shegës, ndoshta mund të kombinoj edhe me shegën e egër, por pse jo të mos thellohet me trëndafilin aromatik të Damaskut. Unë e kam provuar aty në fermën time në Luzhë, është që toka e pëlqen shumë mirë, është shumë aromatik, jep më shumë vaj esencial se ndoshta edhe se në origjinën e vet. Pra, mund të themi atje në origjinën e vet, atje duhen 3000 kilogram petale trëndafili për të dalë 1 kilogram vaj esencial i trëndafilit të Damaskut. Këtu ndoshta duhen nga 2.5 deri në nga 2500 deri në 2700 kilogram, që do të thotë përqindja e vajit esencial në petale është më i lartë. Uji aromatik i petaleve është shumë më tonik, shumë më i dashur. Filiali i ri pritet të jetë një qendër e rëndësishme për shëndetin natyral dhe zhvillimin ekonomik të komunitetit lokal.